Arroganca e shejtanit, për shkak të cilit ka dal nga mëshira dhe mirësia e krijuesit, tregohet në Kur'an si mësim për njerëzimin. Krijuesi gjithsesi krijoi Ademin, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me të, dhe i urdhëroi ëngjëjt që t'i përkulen atij. Ata ju nënshtruan urdhrit të sunduesit, përveç Iblisit, që ishte një prej xhinve. Ai pretendonte të jetë më superior se sa njeriu dhe shkeli urdhrin e krijuesit me arrogancë. Për këtë shkak, ai është privuar nga mirësia e të gjithë mëshirshmit. Shkaku që mos përfidhja e Iblisit ndaj fjalëve të krijuesit tregohet në Kur'an si në vijim. Allahu tha: "Çka të pengoj ty të bësh sejdë kur unë të urdhërova?" Ai, Iblisi, tha: "Unë jam më i vlefshëm se ai. Më krijove mua nga zjarri e atë e krijove nga balta." Pretendimit e qenit, qenie më e lartë, Iblisi refuzoi që t'i bëj sejdë një njeriu. Sidoqoftë, ky pretendim nuk ka bazë. Ai tentonte për të argumentuar duke thënë se ai ishte i krijuar nga zjarri e njeriu nga balta, duke thënë se zjarri është më superior se balta. Me fjalë të tjera, baza e vetme e arrogancës së tij është thjesht ndryshimi i përbërjes fizike të dy substancave. Megjithatë, pavarësisht nga natyra, si balta ashtu dhe zjarri, domethënë si njeriu ashtu dhe Iblisi, janë qenie të krijuara nga krijuesi i botrave. Mos nënshtrimi i krijuesit të vetëm në llogaritë e argumentit të tillë është krejtësisht i pakuptim dhe shenjë madhe mosmirnjohje. Përveç kësaj, një shqyrtim në bazën e argumentimit të Iblisit do të zbulonte qartë natyrën e gabuar të supozimit të tij. Zjarri mund të jetë më i ndritshëm dhe më joshës për syrin, por edhe balta është pasuri me minerale dhe substanca të tjera. Ajo përmban të gjitha format e materialeve të çmuara dhe margaritarëve. Vetëse me vullnetin e sunduesit, dheu as nuk kalbet e as nuk shpërbëhet lehtë, por kjo nuk është veti e zjarrit, pasi mund të fiket për një moment. Përveç kësaj, dheu ka edhe një veti superiore, e fik zjarrin. Sido që të jetë, pa marr parasysh shkakun, askush nuk guxon që të vënë në pyetje urdhrin e krijuesit të gjithësisë. Megjithatë, arroganca e tepruar e Iblisit e ka penguar që të kuptojë fuqinë e Allahut, krijuesin e të gjitha krijesave. Prandaj, ai nuk arriti të kuptojë sunduesin e botrave siç duhet. Sidoqoftë, një dallim i parëndësishëm fizik ishte i mjaftueshëm që ta devijojë nga rruga. Ky mashtrim që ka rrjedhur nga arroganca ka bërë të rebelohet kundër krijuesit të vetes, edhe pse ishte në praninë e sunduesit dhe ishte dikush që kishte dijen të plotë për bukuritë e xhenetit dhe dënimin e xhenemit. Përkujto, kur ne u thamë ngjive, bëni sejdë Ademit në shenjë përshëndetje, e ata i bën, me përjashtim të Iblisit. Ai tha: "A ti bëj sejdë atij që e krijove nga balta?" Deklarata e fundit e Iblisit në ajet i jep të kuptuar se sa e madhe është arroganca e tij. Lartësimi i njerëzit nga krijuesi dhe ulja e pozitës së Iblisit dhe bile dhe kërkesa e Allahut që ai Iblisi ti përulet njerëzit zbulon krenarinë e tij të tepruar, që deri atëherë ishte e fshehur. Mungesa e vetëdijes për mendjen e tillë e ka shpën në humbje duke mos vlerësuar drejt Allahun. Si rjedhoi e kësaj psikologjie, ai është sjell me jondershmëri dhe fodullak ndaj krijuesit. Allahu sigurisht është larg kësaj. Përgjigjen për këtë sjellje, Allahu e thot me Savion. Zoti tha: "O Iblis, çka të pengoj ty ti përulesh atij që unë vetë krijova? A bëre kryen neçsi, apo ke qenë prej atyre që shesin fodullak?" Sjellja e tij e shejtanit dhe përpjekja e tij për t'u lartësuar dështoi krijuesi gjithësisë për uljet si mësim për ata që e pasojnë rrugën e tij të pandershme duke i larguar nga xheneti. Allahu tha: "Dil nga ai, xheneti i urryer i dëbuar. Kush prej tyre vjen pas teje? Un kam për të mbushur xhenemin me të gjithë ju." Siç e bën të qartë këto ajete, gabimi më i madh i shejtanit ishte që të arrijet konkludimi i gabuar dhe vënja e tyre në praktik. Ky arsyetim i gabuar është një ndër vetit themelore të gjithë atyre që shkojnë pas gjurmëve të shejtanit dhe bëhen arrogant të djallosur. Ndikimet e dëmshme të krenarisë një personi janë paraqitur në mosbindjen e hapur të shejtanit dhe atyre që e pasojnë atë ndaj krijuesit, Allahut të plotfuqishëm. Duke vazhduar me pikpamje të ngushta në gjëra, duke vlerësuar çdo gjë nga perspektiva e vet, bën që dikush të privohet nga mendjellësia. Pikpamja e tillë bën që personi të ketë prirje për të marrë dhe interpretuar gjërat gabimisht. Ngacmimi i shejtanit. Për shkak të arsyetimit të tij të paarsyeshëm, shejtani shë njeriu si shkaktarin kryesor për turprimin e tij. Prandaj, ai ka pyetur krijuesin që për një kohë të caktuar të ketë mundësi që ta largojë nga rruga e drejtë njeriu dhe në këtë mënyrë të iakmerret. Qëllimi i tij është që të largojë njeriu nga rruga e drejtë dhe kështu ta bëjë të pabindur ndaj sunduesit. Krenaria e tij lëndohet nëse e sheh se njeriu është lartësuar më shumë se ai, ndërsa veti po shtruar. Tregimi për shejtanin paraqitet në Kur'an në këtë mënyrë. Allahu tha: "Çka të pengoj ty të bësh sejdë kur unë të urdhërova?" Ai, Iblisi, tha: "Unë jam më i vlefshëm se ai. Më krijove mua nga zjarri e atë e krijove nga balta." Allahu tha: "Zbrit nga ai, xheneti, që nuk të takon të bësh krye lartësinë të. Dil jashtë, s'ka dyshim, ti je i poshtëruar."
Iblisi tha, më afatizoj gjerë ditën kur i ngjallen njerëzit. Allahu tha, ti je i afatizuar. Iblisi tha, për shkak se më humbe mua, unë do të ulem atyre, do të zëpusi në rrugën tënde të drejtë. Mandej, do t'ju sidhem atyre para, prapa, nga e djatha dhe nga e majta e tyre, e shumicën e tyre nuk do t'a gjesh që të falënderohen, të të besojnë. Si pasoj e këti zotimi, Iblisi nisi luftën kundër njeriut. Brënda kohës që i është dhuruar, a i mundohet i vënë në dispozicion të gjitha mjetet që të parandalojnë njeriun që mos të pasoj rrugën e krijuesit, dhe duke i bërë që të pasojnë atë. Në të vërtet, Kurani na informon se shumë e pasojnë shejtanin, dhe në këtë mënyrë janë rënë në fund të fundit, që nga atëherë, Iblisi u ka humbur udhën shumë njerëzve dhe i ka vënë në anën e tij. Përveç njerëzve, a i gjithashtu ka bërë pasues edhe në mesin e gjinve. Të gjinë dhe njerëz të cilët e pasojnë Iblisin, kanë vetit e njëta si shejtani. Fjale shejtan rrjet nga fjale arabe, shatana, që do të thot i larguar, është atributi çdo keqbërsi i cili është arrogan dhe i Allahut, dhe në këtë mënyrë i larguar nga mëshira e tij. Këta gjinë dhe njerëz pasojnë gjurmët e Iblisit, dhe qëllimi i tyre është që t'i largojnë njerëzit nga rruga e drejtë, ashtu siç edhe vetë janë larguar nga rruga për shkak të arrogancës së tyre. Kjo tregohet edhe në Kur'an. Dhe kështu, sikurse edhe ty, çdo pejgamberi i bë marmiq disa nga njerëzit dhe nga gjinët e djallëzuar, që me fjalë të shkëlqyeshme në mënyrë të fshehtë nxit njëri tjetrin në mashtrime. E sikur të donte Zoti yt, ata nuk do të bënin atë armiqsin, po t'i lëri ato me ato tridhime, dhe që të anojnë te ato fjalë mashtruese zemrat e atyre që nuk besojnë botën e ardhshme dhe që kënaqen dhe ngarkohen me atë që janë duke u ngarkuar, ty nuk të dëmtojnë asgjë. Arroganca e shejtanit është shenjë e qartë që dallohet tek ata që e kanë humbur rrugën për shkak të tij dhe ekspozohet si ai. Arroganca është si vul apo nënshkrimi i shejtanit dhe vulos ata që e pasojnë. Siç thamë edhe më parë, kjo sëmundje e shejtanit, i cili është dëbuar nga krijuesi për shkak të arrogancës së tij, bart me vete rrezikun për vdekje për njeriu. Kjo është për shkak se shejtani, me qëllim që të afrojë njeriu sa më afër dhe për ta bërë pasues besnik, përpiqet në radhë të parë që të infektojë njerëzit me arrogancë. Njeriu i kapluar me këtë sëmundje nga arroganca humb ndërgjegjen dhe urtësinë. Arroganca ngurtëson zemrën. Për këtë shkak, ndryshe nga joshja e shejtanit, besimtarët porositen të jenë modest. Zoti juaj është një Zot, andaj vetëm atij dorëzohuni. E për gëzotë të dëgjueshmit.